Selam aleikum, a lejot me i rajt fëmis? Po mendoj që ka fjallën a lejot me gëny, me rajt fëmin. Me i thonë diqka ka me ta ble, mës me ja ble. Ose eja këtu, nëse dënë me ta dhonë filan dhuratën e mës me ja dhonë. Kjo është haram. Rana, gënjesht në është prej mëkatëve të mëdha. Edhe fëmin s'ban me gëny, vallahi, nuk ban me gëny as kafshën. Me marrë një dorën me bon kështu, kinë se bëdën me i dhonë diqka kafshës që me nëzon, nuk lejot, vallahi nuk lejot. Ulemat, kur kanë shku me marrë dhije, edhe me dëgju hadithe, më falni, nga djetartë, edhe kanë pa, nëse dikush po e mashtron kafshën e vetë këtë formë që e përmenda unë, kanë ikë prej ti, jenë largu prej ti. Jenë largu. Njerë njëri prej sahabëve i ka thoni fëmi se eja t'jap diqka, e ka këshyrë pejgamberi alayhi salatu wasalam, apo jep për një mend diqka jo. I ka thonë këshyra, mos ndoshta s'po jep diqka, e me të thonë që vënja menën mos e rajnë fëmin. O ju prindër, aman, mos i rajnë fëmit. Mos i thuj hajde të shtëpia, ani nesër unë të çaj ty të lojnat. Mësoj e filan mësimin, ani nesër unë ty të blej një lodër, një lojnë. Mos i thuj, e me rajnë. Baba ma blen për një ma, ose i thot dikush që baba ta blen lotrën edhe aja rran, ti mos i thuj po ta ble. Tu jo me babën, nuk e dija muj, ta shohim, ose si kam kushtet, e tjerë. Mos i gënjeni fëmit, se këtu fillan gabimi prindërve dhe fëmit banë pastaj gënjeshtar.